Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Bani një largë një nga probleme që prek moshat në bitë 30 vjeqë, ha një vetëm disa kokra bajame. Maramëndja dhe të vjellat e shkaktuara nga diçka që shkon keq në veshën e brëndshëm, apo migrena mund të bëjqë edhe dhe tyrat më të thjeshta, të duken të frikshme ndjeni të dobë dhe të pa fuqishëm, duke dashur vetëm një zgjidhje sa më të shpejt. Sot është dita juaj me fat, pasi kemi disa zgjidhje të cilat mund t'i bëni në shtëpi. Gjumi është një nga gjërat më të mira për një person që ka marri mëndsh, shpesh ajo është dukur kur ata zgjohen. Gjingjeri Nuk janë bërë shumë kërkime në bibimët për mara mundjenë por gjingjeri duket se jep një lehtësim. Mund të bëni një qaj me gjingjer ose të amirni atë në formën e kapsulave. Nëse e bëni qaj, lini të zi për dit minuta dhe mund të ashoqeroni me mjalt, u thumë më dhe dhe mjalt. Një la që rekomanduar nga shumë ekspert është u thumë më dhe dhe mjalt. Kjo nuk kanë do një shkendës pra pasaj, por shumë njërës betohen se funksionon përzini 2 pjesë mjaltë me një pjesë u thonë dhe gëlltisni një lukë gjele njëherë në ditë. Bajamet Bajamet duke se kanë një efekt në mara mëndjen, ju mund të hani një grusht në ditë. Rekomandohen bajamet të një në ujë gjatë natës për të bërë një pasë. Më pasë gjdo natë shtoni këtë pasë në qumë është të ngrotë dhe pjeni atë. Qëfar duhet të bëni në rastet kur ju meren mënd? Mara mëndja, ndjesia humbis të kontroli dhe orientimit, ka efekt në gurë të suist për lëvishmërin e njëriut. Mara mëndja mund të trajtojt në përmjet medikamenteve të ndryshme. Por në disa raste, trajtimet naturale funksionojnë më mirë dhe nuk shocërojnë me efekte ansore. Mara mëndja ose momenti kur të vjen mëndja vërdalë, shkaktohet kur truri percepton që trupi nuk është në ekwiliber. Në këtë rast e njëriu, duhet të ullit me njëherë që të shmangë rëzime ose lëndime të rezikshme. Mara është shpesh të regues i një problemi të fshehur mjekësor ose disa për tyre. Do njëherë mara ndodhë ose vetëm njëherë, por ka raste kur kjo simptom për dirë në diagnostikimin e një së mundjeje. Simptomat e maramëndjës mund të zjasin disa minuta apo disa herë. Qfar përfshin simptomat, të përsira, të vilat, lëvizë e jo normalit të syrit, dhimbje koke, djersitje, zhurmë në vesh, humbje të dëgjimit, probleme me orientimin, do bësit të gjëmtyreve. Qfar është ka ktonë maramëndjenë? Marramëndja mund të shkaktojt edhe nga problemet me veshin e mesit. Disa pre shkaktarve të tjerë të marramëndjes janë virozat që shkaktojnë inflamacion të veshit, lëndimet në qafos dhe në kok, ishemia, inflamacion të nervave të trurit, trajtimet e marramëndjes. Në shumicën e kohës marramëndja shërojt pa patur nevoj për trajtim, Sepse truri është i aftë të kompensojë në ndryshimet që shkaktohen nga veshja i mesit për të rikthyer ekuilibrat, steroidet mund të zbusin inflamacionin e veshit të mesit. Kurat natyralë kundër marramendjes. Një nga mënyrat më të mira natyralë për të trajtuar marramendjen është metoda e Eplit. Kjo metodë përmban disa hapa që duhen kryer çdo natë dhe sa simptomat të largohen. Nëse maramëndja ka kazana fillu në anën e majtë dhe në veshën e majtë, atëherë duhet të ndishtni me përpik mëri këto hapa. Uluni në cep të krevati dhe kthej një kokën 25 grad majtas. Shtriu një shpet në krevat dhe mbaj një kokën lartë në një kënd, prej 25 grad. Qëndroni në këtë pozicion për 30 minuta. Më pas, këthejni kokën 90 gradë në të djatë, për mos e ngrini. Qëndroni ashtu për 30 sekonda. Më pas, këthejni plotësisht kokën dhe trupin djahtas, me shikimin poshtë për 30 sekonda. Ngrini nga dalë, por qëndroni u ullur për disa minuta. Nëse ma ramëndje ka zana në anën e djahtë të kokës, atëherë këto hapa duhe ndjekur nga anë e kundërt. Qaj me gjengjefil Studime shkendësore kanë të reguar se gjengjefili mund të përmirësoj efektet e marra mëndjes shumë më mirë se gjdo metodë tjetër. Zdini gjengjefilin për 5 minuta, shtoni mjaltë dhe pjeni herë në ditë kundër marra mëndjes. Bajamet Bajamet janë një burimi pasur i vitaminave A, B dhe E. Nëse hani një grusht me bajamet gjdo ditë, Do të prekeni më pak nga maramëndja. Hidratimi Dhe hidratimi është një nga shkaktarët, i fort i maramëndjes. Trupi ka nevoj për 8-12 gota me lëngë në dit. Ullë është alternativa më e mirë sepse nuk përmban kalori dhe kafein. Uthulla me mjaltë Të dyja ka ndikim kurues për qarkullimin e gjakut në trupë. Kombinoni dy racione me mjalt me një racion me uthull dhe konsumojni për të parandaluar simptomat. Vajrat esencial Vajrat esencial të nene gjiku, gjengjefilit, livandës dhe limonit janë të rekomanduishëm për menagjimin e simptomave të marra mëndjes. Ato mund t'i nuhasni ose t'i aplikoni në lukur, kur duhet të konsultoni me mjekun, Nëse maramëndja përsëritet sëritet regullisht, atë duhet që të konsultoni me një mjek, për shumë njërës maramëndja është e padëmshme, por shkaktarët e saj duhen identifikuar me pa tjetër. Këto ushime ndimojnë të largosh në djestinet të përzirjes dhe i të të vjellat, në rast të kështjetësim vjen për shkakt të stresit, angthit, problemet me stomakun, dhe deri të të vilat për shkak të shtatë Për shkak të angthit, stresin do një virusi apo ja shqetësime nga stomaku dhe keni ndjesinet të përstirave deri në të vila, gjëja e fundi që ju vjen në mëndje është të hani, por në fakt ka disa ushqime si fruta, perime dhe deri të biskota me krip që parendalojnë të vilat. Ndaj është mirë që të mërni këto ushqime që përmjërsojnë simptomat e shqetësimit deri në zgjidhjen totale të ti. Gjengjefil Kapsulet e gjengjefilit në plur janë efektive në ullin e simptomave edhe ushqimet me bazë gjengjefil, ose pjet janë më të mira, të tila si qaj i ëmbërsirave, biskota ose karamele. Mente Vetëm aroma freskuese mund të jetë mjaftueshme për t'i bërë njërësit të ndihen më mirë, por në të vërtetë duke për ty për mente të freskët, ose duke pyrë një filxan qaj mente, konsiderojt një ilat që efektiv për të përzirat. Biskota me krip, Produktet ushqimore me njështë të shte. Stikur janë biskotat me krip dhe buka, ndimojnë në përthithin e acidit gastrik dhe stabilizojnë stomakun. Ujë, konsumimi i disa glënkave dhe në një gotë ujë natural, dimonë në ruajtjën e formave, hidratimin dhe evitimin e dhimbës të kokës që shpesh vinë për shkaktë të të vilave. Ara, mungesa e proteinave mund të shkaktoj për kestim më të keqë, prandaj është mirë të kërkon një ushqime të pasura me proteina, por të lehta për të ngrën dhe për të tretur, si kur se janë arrat, përzirja nga shtatë u përgjigjet mirë proteinave dhe indyrnave të mira që gjendë në arra, por jo nësë është përshka të një virusit të zorëve. Banane Nëse e përzira shëqërohet me dehidratim, ju mund të zgjithni një copë banane jetë vogël. Banane të ndimojnë në rikthimin e kaliumit, shpesh i varfëruar nga viruset gastrointestinale, dhe gjithashtu bakteret në rastin e diarest. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftëm gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemi që e pat video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj faleminderit